Instrumenti muzikor me të cilin është përjetësuar eposi i kreshnikëve brez pas brezi deri në ditët e sot me lahuta, është një traditë e cila po shkon drejt zhdukjes. Alarmi vjen nga specialisti i etnokulturës Jahu Brahej, i cili ngre shqetësimin se zinxhiri që nuk u ndërpres të trashëguar i brez pas brezi për shekuj me radh, tashmë jo vetëm që shkëputet, por ka nisur dhe deformimi simboleve tek lahuta që prodhohen në ditët e sotme. Ka lahuta në treg, që janë bërë nga zdrukstar, ose edhe modeluar nga skulptor, të cilat kanë shqiponja dhe në përmasa shumë të mëdha. Tek lahuta, neve nuk e gjejmë shqiponjen në anën plastike në traditën që ka shku. Kemi pastaj të deformuar disa koka dhije që janë edhe me dy koka dhije, gjë cila nuk ka ekzistuar asnjëherë në traditën e prodhimit të lahutave shqiptare. Kjo është një nga pikat që neve do të hapim këtë ekspozit për të njohur edhe me arealin ornamentik dhe plastik, do me thonë skulpturor, të traditës së lashtë të lahutës shqiptare. Për këtë arsye, Qendra Kombëtare e Inventarizimit të Kulturës do të organizojë së shpejti një ekspozit me 30 lahutat më interesante që janë të regjistruara në këtë institucion nga muzet dhe koleksionistët shqiptar. Që ciklet të tjera, epike që ka pasur Europa janë mbyllur me shekuj më përpara, kurse cikli kreshnikëve neve kemi fatin që ka ardhur deri në ditët tona aktiv dhe vazhdon në grahmat e fundit që tjetë në funksionin ideo-emocional, do me thonë të jetë në praktikimin si shka qenë në vazhdimësin e ti. Të vi një turisti huj dhe të shohi dhe të dëgjoj në mënyrë konkrete një rapsod që kënon kang që kanë qenë të motive mitologjike shumë të lashta dhe të traditës tonë populore, besoj se do të ishte një mrekulli. Lahutat janë një traditë që lindën dhe përcollën eposin e kreshnikëve. Sipas Jahu Brahejt, ky instrument muzikor është më i vjetri në Ballkan dhe meriton vëmendje të veçantë dhe sensibilizim të opinioni për vlerat historike dhe kulturore që mbart si instrument. Akademik dhe muzikolog të njohur shqiptar kanë ngritur zërin dhe në të kaluarën në lidhje me zhdukjen e lahutave dhe lahutarëve. Humbjen e kësaj tradite shumë shekullore që ndonë se është folur se do të merret në mbrojtje nga UNESCO si trashëgimi shpirtërore e njerëzimit, ende nuk është bërë asgjë. Vonesat kanë ardhur për shkak se specialistët e fushës kërkojnë që në dosjen e eposit të kreshnikëve, e cila do të përgatitet për ta çuar në UNESCO, të bëjnë pjesë dhe trashëgimia e pasur e Kosovës.